kemi kapacitet, nuk kemi vënd infrastrukturë, kapacitetit, por azjesimin në këtyre mbedjeve. Opse si azjesohem, ma shpjego pak këto, qëfar duan, qëfar specifike ka, ose tani, kush vënde e bëjnë? Tani, disa vënde ka një vënd depozitimi uh, lent filet, ose vënd depozitimi daj në tre kategori. Që e mbetjet jo të rezikshme, që mm. kemi gjatë procesit uh, po, kemë, urban, po. është mbetjet inerte, mm -hmm. që dalin gjatë procesit që aktiviteve të uh, inert, dhe është vënd e pozitimi për metet të rezishme. Uh -huh. Që përfshien metet spitalore, metet e tjera, ka shumë loj metet shtë rezishme, si që është edhe vendimi 402, që përsa këto në e disa mbetet. Dhe këto mbetje e rezishme shkojnë në vëndin e posacën për azjesime këture mbetjeve. Nuk më depozitohen këtu në Shqipëri në djenit. Nuk bëhet azjesime, po pasi është ka hyrë në trajtim. A, e kuptova se nuk mund t'i ma i shmetën spitalojët i hedhe direkt më depozitin. Mm -hmm. Nuk është teknikisht dhe nuk është, sa është fillimisht është i rezikshëm. Pas ja i futët në autoklavë, se janë që është e teknika, apo mm -hmm. hidroklavë, apo një impjant i cenerimi, që ja i digjet, pas ta ja i në fund fare shkon në impjant, në vënd depozitimit. Tani,